Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin në orës 17. Në Malsi të Madhe policia qellohet me armëzjarri. Ngjarja u regjistrua në fshatin Repisht dhe ka dyshime se autori apo autorët kanë qenë roje të parcelave me kanabis. Një grup efektivësh të policisë së Shkodrës janë gjendur në mbreshërinë e armës gjatë një aksioni për goditje në një parcele droge në Malsi të Madhe. Policia njofton se rreth orës 10:00 në vendin e quajtur Bjeshka e Parus, shtetas ende të pa identifikuar, kanë qelluar në ajër me armë zjarri, kur kanë parë shërbimet e policisë të cilat po kryenin kontroll të territorit në njësinë administrative Shkrel për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e kultivimit të bimëve narkotike. Menjëherë në ndihmë të policisë vendore, janë nisur forcat operacionale të drejtorisë vendore të policisë Shkodër dhe forca posaçme Shqiponia në drejtimin e drejtorit të drejtorisë vendore të policisë Shkodër Edmund Culaj. Me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, po në ndihmë të policisë vendore kanë shkuar forcat kombëtare të sigurisë, njësia Shkodër dhe grupe speciale të RNA-s me helikopter. Mësohet se forcat operacionale në terren përkundrejt asgjësimit dhe shkatërrimit të bimëve narkotike vazhdojnë operacionin për lokalizimin dhe kapin autorëve që qelluan me armë zjarri. Ndërkohë grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po vjen veprimet për sigurimin e provave me qëllim dokumentimin ligjor të rastit. Autorët e dyshuar të vrasjes së dy fish në Velipoj janë akoma në arati. Dy ditë pas ngjarjes së rëndë, policia vazhdon kërkimet për kapjen e vëllezërve Froku, ndërsa po negociohet me familjarët për dorëzimin e tyre. Policia vendore Shkodrës vjen që të jetë në kërkim të dy vëllezërve, Dëmir dhe Gëzim Froku, të dyshuar si autor të vrasjes së shtetasve Ersil Dishmi dhe Arsid Hoxha. Ngjarja ndodhur mbrëmjen në 19 gushtit në plazhin e Velipojës. Efektivët kanë intensifikuar kërkimet e tyre për gjetjen e më pas kapjen e dy vëllezërve Froku. Nga ana tjetër, përveç punës kërkimore, mësohet se policia është në negociata e sipër me familjen Froku në mënyrë që dy vëllezërit të dorëzohen dhe të mos bëjnë rezistencë, duke qëndruar të fshehur për të shpëtuar uniforma blu. Gjatë negociatave, familja Froku ka lënë sinjale pozitive se dy të dyshuarit mund të vetë dorëzohen për t'ia lënë shtetit këtë çështje në dorë. Një ditë më parë, xhaxha Izef Froku deklaroi se është vështirë që dikush t'i dorëzohet këtij shteti, por nga thellimi i negociatave, pas ngjarjes së rënd, pritet që një gjë e tillë të ndodhë, edhe pse ende nuk ka një vendimarrje përfundimtare. Pas një konflikti të nisur që më 28 qershor të këtij viti, dy shtetas u vran me armë zjarri pistolet, ndërsa një tjetër mbeti i plagosur në këmbë. Fillimisht viktimat Ersil Dishmi dhe kunati Arsid Hoxha u përfshin në një konflikt fizik me vëllezërit Froku dhe më pas u përdorën armët. Nga të shtënat, Ishmi dhe Hoxha mbetën të plagosur rënd dhe më pas ndërruan jetë në spitalin rajonal të Shkodrës, duke mos i bërë ball plagëve, ndërsa u plagos në këmbë një kamarier, Zyber Zagradi. Policia deri më tani ka ndaluar dy bashkëpunëtorë të autorëve të dyshuar, kamarierin Zagradi dhe shtetasin Mario Pali, i afërm i familjes Froku. Sipas agjencisë rajonale të ekstensionit bujqësor në Korçë, rreshtjet e dhëndrave të shiut që ran 2 ditë më parë kanë shkaktuar dëme në 12 hektar vreshta. 12 hektar vreshta në njësitë administrative Vreshtas dhe Pirg janë dëmtuar nga breshri disa ditëve më parë. Ky është informacioni zyrtar që i jep Agjencia Rajonale Ekstensionit Bujqësor në Korçë pas verifikimit të dëmeve në teren. Drejtori Vullnet Gjolla thotë se dëme ka pasur edhe në Perime e më pak në Pemtari, por edhe në kultura bujqësore të mbjella afër zonave të banuara në fshatin Bregas. Në këto kushte ai ka edhe një këshill për fermerët. Trajtimi me preparatën e bazë bakri për të rojtur ose për të bërë të mundur për ato pemtore që kanë pasur dëme nga breshëri për të rojtur ose për të larguar kalbëzimin e këtyre pemtoreve. Agjencia Rajonale Ekstensionit Bujqësor në bashkëpunim edhe me drejtorit e bashkive është në teren duke parë dhe duke vlerësuar dhe duke këshilluar fermerët për të pasur dëme minimale, qofshin në trajtimin e tyre në bazë dëmit apo qofshin edhe se ato, para se ato të kryohet. Mendoj që jo vetëm pjesa e këshillimit nga ana e specialistëve të drejtorisë bujqësisë, por edhe informacioni që duhet marrin fermerët për të qenë sa më afër aplikimeve apo skemave, qofshin këto kombëtare apo skemat me fondet e Bashkimit Evropian, për të bërë të mundur që të kemi sa më pak dëme.
Rritat antibreshër, sipas gjollës, janë një zgjidhje për fermerët që duan të ruajnë prodhimet e tyre nga ky fenomen natyror, i cili duhet thënë se me ndryshimet klimaterike po bëhet gjithmonë më i pranishëm dhe i paparashikueshëm. Këtë verë temperaturat e larta kanë ndikuar në pjekjen më të shpejtë të rrushit. Në Malish, si vjet, prodhimi është i paprekur nga sëmundjet dhe pritet të jetë më cilësor krahasuar me vitin e kaluar. Fermerët kanë nisur vjeljen e kultivarit Perla në rreth 150 hektar. Një ndër kulturat bujqësore të zgjedhura nga fermerët e Maliqit është dërushi. Si përfaqja me vreshta shkon deri në 150 hektar, ndërsa sa i takon prodhimit, këtë vit pritet jetë më cilësor, pasi nuk ka pasur prekje nga sëmundjet. Kultivarët kryesor që dominojnë në fermerët e Maliqit është Perla, Pamid, Tokaj, Sheshi i Zi, Sheshi i Bardh, Serinat, edhe lloje vendi që kanë qenë me cilësi shumë të mirë. Fermeri Altin Çeçi ka një sipërfaqe me vreshta rreth 6 hektar, ndërsa ka nisur vjeljen e varietetit Perla, i cili është pjekur me erët. Isha e pjekjes të vreshtit ka qenë me mirë, si vetë nga që ka qenë shumë drejt klima, domethënë ka mbajtur ngrohtë dhe jo me shira shumë. Perla është një rakije rallë që bëhet që është vetëm zona domethënë të rralla, mund të jetë një zona tonë që është këtu pjesë e Maliqit, e Gurishtës që jemi neve. Dhe ndjer shumë pak rakije dhe është një cilësi shumë e mirë që pëlqejt nga do. Fermerët kanë kryer më pak trajtime kimike tek rrushi këtë vit. Kjo për faktin se mungesa e lagështisë ka qenë në favor për mos shfaqjen e sëmundjeve dhe dëmtuesve në vreshtari. Isuf Gashi, një fermer nga fshati Nangi, ku si thotë se thatësira ka ndikuar edhe në vreshtari, në procesin e pjekjes së rrushit, sidomos në grumbullimin e sheqerit prej tij, një element i nevojshëm ky për produktet e verës dhe të rakis. Isuf Gashi, njëri prej banorëve në Nang, merret me punët e ditës në bujqësi. Ka mbjell pak tokë me perime në kopësht, pak misër, ndërsa ka një pemtore e vresht modest. Thotë se shiu e freskoi pak babën përvoluese, por pa ndikuar në bujqësi. E freskoj, që e freskoj njëre para, masa ne to ka do shumë ujë për të pa. Të shmon vapa e thatësira e madhe e kanë bërë dëmin e tyre duke frenuar prodhimin. Janë mungesat e vaditjes, që s'ka vaditje toksore, am këto në për kanalizime, për e mu edhe temperaturat e nalta ka munges shumë të madhe, mbi 70% gati. E franen shumë. Rrushi i është afruar pjekjes. Këtë sezon duhet i vonuar për të marrë ëmbëlsinë e plot. Akoma se ka kap ëmbëlsinë. Anë rregull për me kamp i ka arë me vones. Nuk mbahet më të një verë tillë me temperatura kaq të larta. Unë nuk e mbaj mend, unë pi afrohem 70-s, unë nuk e mbaj mend këtë temperaturë. Po unë kam pejtë edhe moshën e vjetër, që kanë 90 vjet, absolutisht thotë se mbajmë, më thotë këtë lloj temperature. Shpreson që kjo verë të mos përsëritet, e cila kurtëzoi kaq shumë prodhimin. Shtash janë largu koha për ta afrohe përmirësimin e shnetit. Çdo prodhim e flasim, më kujtohet. S'ka më. Të çdo prodhim absolutisht s'ka komo. S'ka komo. Shtash që ajo si janë do me mbledh, çat kokë do me mbledh. Po pse a pak do me mbledh, se po se mbledh të paktën nuk vjen shumë. Statistikat e strukturave akomoduese flasin për një rritje të turistëve që kanë zgjedhur Shqipërinë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas Institutit të Statistikave janë rritur edhe net qëndrimet e turistëve në vendin tonë. Rritja e numrit të turistëve konfirmohet edhe nga statistikat e muajit qershor. Sipas Institutit të Statistikave gjatë muajit të 6 të vitit numri i vizitorëve është rritur me 20.1% krahasuar me të njëjtin muaj të një viti më parë. Ndërkohë që numri i vizitorëve rezident është rritur me 18.4%, ndërsa i atyre jo rezident është rritur me 49.9%. Gjithashtu, sipas Instant, gjatë muajit qershor, turistët kanë zgjedhur të qëndrojnë edhe më shumë net, pasi është rritur numri net qëndrimeve me 27.1% krahasuar me qershorin e 2023-shit. Një rritje shënohet edhe në dy treguesit të cilët masin përqindjen e shfrytëzimit të kapaciteteve akomoduese. Gjatë qershorit, norma e shfrytëzimit të dhomave, të hoteleve dhe akomodimeve të ngjashme është 35.9%, kundrejt 28.5% që ishte në muajin qershor 2023.
ndërsa norma e shfrytëzimit të shtretërve është 38.6%, përkundrejt 30.5% që ishte në muajin qershor 2023. Sa i përket turistëve jo rezident në krye qëndrojnë shqiptarët e Kosovës me 11.9% më shumë, më pas vinë italianët me 8.7%, polakët me 7.6%, gjermanët me 5.9% dhe nga Mbretëria e Bashkuar me 3.8%. Bukuritë natyrore, historia dhe traditat e pasura të zonës nëpravishtës po tërheqin gjithmonë edhe më shumë turistë të huaj. Rritja e vizitueshmërisë në këtë zonë po nxit edhe investimet në agroturizëm. Turistët që vizitojnë Gjirokastrën zgjedhin që qëndrimin ta bëjnë nëpër bujtinat e zonave rurale. Bujtina e familjes Shuti në fshatin Nepravisht mirëpret çdo ditë vizitorë të shumtë dhe nga vende të ndryshëm të botës. Të huajt thonë se zgjedhin zonat rurale pasi ju pëlqen jeta në ferm, natyra e bukur dhe qetësia që ato ofrojnë. I'm from Spain. Ne jemi nga Spanja, kemi shumë ditë që po udhëtojmë nëpër Shqipëri. Dje erdhëm në Gjirokastër. Kishim parë fotografi të kësaj ferme në internet. E gjetëm dhe rezervuam për të qëndruar këtu. Njerëzit këtu janë shumë mikpritës. Vendi ku po qëndroj është i mrekullueshëm. Jam dashuruar me këtë vend. Kemi qëndruar në një shtëpi prej druri. Administratori Gëzim Shuti thotë se rezervimet kanë qenë të shumta këtë vit, jo vetëm gjatë verës, por edhe për muajt e tjerë. Shohin në mëngjes, vënë te lopët, tek dhënë, i shikojnë, i vizitojnë, pasaj dalin, lëvizin. Këtë vit ka qenë më mirë nga viti i kaluar, i përkinë ushqimi, qetësia. Gjithnjë më tepër turistët po joshen nga bukuria që ofrojnë zonat rurale, mikpritja e banorëve, produktet bio dhe ushqime tradicionale. Si pasoj e rritjes së numrit të tyre, banorët që jetojnë për këto zona po investojnë drejt sektorit të agroturizmit. Në Gjirokastër nga ana e vizitorëve gjithnjë dhe më tepër po rritet interesi për të parë objektet dhe asetet që përmbajnë histori, traditë dhe kulturë. Ndër më të vizituarat për periudhën janar-korik rezulton Muzeu Etnografik. Muzeu Etnografik në Gjirokastër është një prej objekteve më të vizituara nga turistë vendas dhe të huaj. Historia që mbart ky muze, arkitektura e ndërtesës tipike e shtëpive të hershme gjirokastrite, relikët, veshjet popullore dhe elementet e folklorit të gërshetuara me teknologjinë përmbajnë një vlerë të veçantë dhe mjaft tërheqëse për vizitorët. I'm from Spain and I'm currently visiting Gjirokastër. Jam Marta, vi nga Spanja për të vizituar Gjirokastrën, një eksperiencë e këndshme deri tani. Sa për historinë e Gjirokastrës, është tepër interesante. Muzeu po më pëlqen shumë. Është kombinuar shumë bukur çdo gjë këtu brenda. Një histori dhe traditë të jetë e këndshme. Jam këtu sepse më pëlqen shumë qyteti dhe është interesant. Historia e tij është shumë e veçantë, më pëlqen shumë. Në këtë muze ka shumë gjëra dhe objekte interesante për të parë. Interesi për këtë muze ka ardhur gjithnjë më tepër në rritje. Pohon ciceronja e Muzeut Etnografik Iris Shane. Ka një trend pozitiv të rritjes së vizitorëve krahasuar me vitin e kaluar. Kombësit janë kryesisht europiane dhe risi për këtë vit janë vizitorët portugez që janë shtuar dhe gjithashtu një tregues i mirë është vazhdimësia e vizitorëve polak. Përgjatë periudhës janar-korrik, Muzeu Etnografik i Gjirokastrës është vizituar nga rreth 5.000 vizitorë, vendas dhe të huaj. Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor në Dervishan dhe Bularat, bashkisë Dropull, shkollat janë me infrastrukturë të plotësuar. 250 zënës do të mësojnë në godinat e sistemit arsimor parauniversitar të kësaj njësie vendore. 20 ditë para fillimit zyrtar të sezonit të ri shkollor 2024-2025, institucionet arsimore në Dropull janë me infrastruktur të plotësuar. 250 fëmijë dhe nxënës do të mësojnë në godinat e sistemit arsimor para universitar të kësaj njësie vendore, ku mësimi zhvillohet me 2 ose 3 kurrikula. Shkolla e mesme e bashkuar në fshatin Dervishan është në gjendje të mirë dhe në vëmendjen tonë gjatë gjithë vitit të shkollor. Masat e marra nga pushteti vendor janë furnizimi sipas nevojave
me produkte higjeno-sanitare, interesimi i vazhdueshëm për furnizimin me ujë dhe energji elektrik. Gjatë muajit të dimrit do miren masat për funksionimin normal të sistemit të ngrohjes. Punëtorët e shërbimeve publike merren me pastrimin, rregullimin e territorit brenda dhe jashtë shkollave dhe kopshteve. Më të lehtë kanë patur situatën strukturat lokale me shkollën e bashkuar të Bularatit, pasi është rikonstruktuar vitin e kaluar me fondet e qeverisë shqiptare. Bashkia është gjithmonë në komunikim direkt me drejtoreshën e shkollës për çdo nevojë që do lindi gjatë procesit mesmor. Gjithsesi, nga të dhënat paraprake që disponon televizioni publik, vijnë mesazhe optimizmi nga drejtuesit e arsimit në Tropull. Dhe ky fakt lidhet me regjistrimin e numrit të nxënësve në klasat e para dhe të dhjeta. Përkatësisht, në klasat e para janë regjistruar 6 në Bularat dhe 10 në Dervicjan, kurse vitin e kaluar Bularati nuk ishte fare e klasë të parë, ndërsa Dervicjani kishte vetëm 6 fëmijë. Ekspozimi në temperaturat të larta ka shtuar fluksin e pacientëve në pediatrinë e Spitalit Rajonal të Kuksit. Sipas të dhënave, gjatë ditës kryen rreth 50 vizita që shfaqin probleme të ndryshme shëndetësore, ku nuk mungon dhe helmimi përmes ushqimit. Një numër i lartë i moshave pediatrike janë paraqitur në urgjencën e Spitalit Rajonal të Kuksit për të marrë ndihmë mjekësore si pasojë të nxehtit, por dhe kontaminimit nga ushqimi. Gjatë muajit korrik dhe gusht, numri i fëmijëve që paraqiten në repartin urgjencës në pediatri është rritur si rezultat i rritjes së temperaturave të ambientit. Paraqiten gjithë grup moshat, kryesisht janë me temperatura të larta dhe të vjella. Mund të shoqërohen edhe me heqje barku. Si pas rastit, ne ju japim ndihmën mjekësore, rastet që janë më të rënda bëjnë shtrimin në pediatri, rastet më të leta trajtohen ambulatorisht. Mjekja pediatre Lume Elezi rekomandon prindërit të mos shmangin konsultën në bluzat e bardha për fëmijët e tyre. Në urgjencë mund paraqiten rreth 20-50 fëmijë. Rekomandojmë për prind që fëmijët konsumojnë gjana të freskëta dhe jo gjana me sheqer ose me gaz. Kur duhet paraqitet fëmia te mjeku? Në qoftë se temperatura kalon mbi 38.5, numri të vjellave shtohet, heqje e barkut shtohet numri, mund të shkojnë edhe 12 herë, atëherë do të paraqiten në repartin urgjencës. Të prekur nga helmimi, por dhe problemet që shkaktonin nxehti në shëndet, kanë qenë dhe grup mosha të rritura, ku sipas të dhënave nga urgjenca e Spitalit Rajonal të Kuksit, më të prekur mbeten të sëmurët kronik. Jo vetëm kënga, por edhe vadhja shqiptare po përcidhet brez pas brezi. Shumë të rinj janë bashkuar ansamblit kombëtar të vadhes duke ruajtur tabanin kombëtar. Rei Berisha është liriu nga Tirana, i cili prej disa vitesh është pjesë e këtij ansambli. Në gjurmët e ikonave të mëdha, si Besim Zekthi, Recep Çelikut, po ecën edhe Rei Berisha. Një djalë 20 vjeçar nga Tirana, është një nga talentet më të reja të ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve popullore. Me një pasion të madh për vallëzimin dhe një dëshirë të pashuar për të ruajtur traditat shqiptare, ai po përpiqet të mbajë gjallë trashëgiminë kulturore që na bashkon si kombë. Ka që një pasion që fëmi i vogël, edhe me punë ditë e natë, edhe jo viti parë, viti dytë, dhe tani avash do të kryejmë ato themele tona. Rei u bën thirrje të rinjve të angazhohen më shumë në aktivitete kulturore dhe artistike, duke theksuar rëndësinë e ruajtjes së trashëgimisë kombëtare. Ne po mundohemi, po bëjmë pamundur për t'i mbajtur dhe normali ftojmë, sepse nuk është goxha e vështirë për t'i mbajtur traditën sot. Ne do bëjmë pamundurën. Mjeshtri i valleve pranë teatrit të operas dhe baletit Genc Kastrati shprehet se interesi të rinjve për të mësuar dhe ruajtur vallet popullore është i lartë, duke vlerësuar përpjekjet e tyre për të ruajtur kulturën shqiptare. Janë vërtet të rinj të cilët duhet vlerësohen për pasionin e tyre për vallën popullore dhe për kulturën kombëtare shqiptare. Ne po mundohemi të japim maksimumin ton këtij brezi.
Me të rinj si Rej Berisha që përqafojnë dhe ruajnë trashëgiminë kulturore, Shqipëria ka një të ardhme të ndritur në artet tradicionale. Vallëzimi nuk është thjesht një formë argëtimi, por një lidhje me të kaluarën tonë dhe një pasqyrë për të ardhmen. Në Shkodër është përkujtuar 80 vjetori i rënjes së 5 heronjve të Vigut. Në memorialin kushtuar kësaj ngjarje janë bërë homazhe dhe janë vendosur kurora me lule. Në 80 vjetorin e rënjes së 5 heronjve të Vigut, e majta në Shkodër së bashku me veteranët e luftës nacional çlirimtare Shkodër, të afërm dhe familjar, nderuan kujtimin e heronjve të popullit, Ndoc Mazi, Ndoc Deda, Naim Gjylbegu, Hydajet Lezha dhe Ahmet Haxhia, duke bërë homazhe pranë bustit të tyre. Takimin e përshëndetën kryetari i organizatës së luftës antifashiste nacional çlirimtare, Zamir Lazani, bashkë me veteranë të luftës dhe të afërm të të ndjerëve. Është një nga ngjarjet që ka rrezatu dhe ka pas ndikim të madh në tanë treva dverjore në fitoren e antifashizmit të luftës nacional çlirimtare. Ato, jo vetëm që i vranën me bukën e tyne, qetën partizane, por usollën njërën ma makabere me kufomat, të i përdhos, të i plaçkit, edhe të i majltaretu, të i hedhë në grop. Një ngjarje që shumë e turpshme atëherë, shumë e turpshme edhe sëtë. Jam mirë njohës dhe krenohem për shokemi që kanë derdhu gjakun dhe unë, sa t'jem gjallë, do t'i kujtoj bashkë me shok të tjerë. Kam një lutje për ju dhe për ato që së jam tu. Punori sa më shumë me familje dhe ta afërmit tuaj që ti përvishen punës këtu, pasi shpia nuk mbahet me të lypur dhe as me të vjedhur. Lavdije për jetëshme të shmorve të dheur. 21 gushti i vitit 1924 shënon betejën mes 5 partizanëve të rënë dhe bashkëpunëtorve nazifashist në Vik të Mirëditës, të cilët luftuan për atë dheun dhe popullin. Pas 20 vite pritje dhe premtime, është gjetur financimi për ndërtimin e një muzeu për Dritoroa Gollin në fshatin e tij të lindjes, Minkulës në Devoll. Këshilli i Qarkut Korçë dhe Bashkia Devoll kanë marrë përsipër ndërtimin e muzeut që pritet të përfundojë vitin e ardhshëm. Këshilli i Qarkut Korçë në bashkëpunim me Bashkinë Devoll ka nisur procedurat për ndërtimin e muzeut Dritoroa Golli në Menkulas. Financimi i këtij muzeu vjen në masën 60% nga Këshilli i Qarkut dhe 40% nga Bashkia Devoll. Pas vitesh të gjata pritje dhe premtimesh për ndërtimin e tij, ky muzej do të jetë një vend i rëndësishëm për ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore dhe artistike të rajonit, si dhe një monument për jetën dhe veprën e një prej shkrimtarëve më të mëdhenj të letrave shqipe. Është një premtim shumë veçantë, ndërtimi i muzeut Dritoroa Golli. Dritoroa Golli një vlerë e jashtëzakonshme e kombit tonë, deri kombit. Bir i Devollit meriton të ketë një qendër ku të tregohet jeta dhe veprimtaria e tij, që nuk është vetëm artistike, por është dhe patriotike. Së bashku me Bashkinë Devoll, Këshilli i Qarkut siguroi financimin duke krijuar mundësinë që ky muzej tashmë të ndërtohet. Në këtë fazë të parë, autoritetet po sigurohen që procedurat dhe planifikimi i projektit të kryhen me kujdes të veçantë, duke vendosur bazat për një ndërtim cilësor në të ardhmen e afërt. Jemi në fazën e hartimit të dokumentave të prokurimit të muzeut dhe shpresojmë që brenda vitit të fillojë ndërtimi i tij dhe në vitin e ardhshëm ky muzej të jetë i vizitueshëm për vizitorët e ndryshëm. Muzeu pritet të shërbejë jo vetëm si një qendër edukative dhe kulturore, por edhe si një vend ku vizitorët do të gjejnë vlerat më të mira, artistike dhe patriotike të Devollit. Futbolli, liria dhe parajsa është libri që i kushtohet jetës dhe karierës sportive të futbolistit të mirënjohur shkodran Rudi Vata, promovuar këto ditë në Skoci, aty ku ai jeton me familjen e tij. Në intervistën e dhënë për RTS Shkodra, ish kapiteni i kombëtares Vata shprehet i emocionuar.
është shkruar dhe folur shumë për jetën dhe karrierën e pasur sportive të futbollistit shkodranë Rudi Vata, që nga starti me Vllaznin, Dinamon, Tiranën, kombëtaren e Shqipërisë, për të vijuar më pas me jetën sportive jashtë vendit me skuadra dhe shtete nga më të ndryshmet. Ndërkohë që kulminacionin e pati në Glasgow të Skocisë, aty ku si titullar i Celtic fiton trofeun e Kupës së Skocisë. Për të gjitha këto, vjen në vëmendje të opinionit sportiv libri me kujtimet e Rudi Vatës i titulluar Football, Freedom and Paradise. Futbolli, liria dhe parajsa, libri promovuar përmes një ceremonie mbreslënëse në Celtic Park, Glasgow, aty ku Rudi Vata jeton prej vitesh me familjen e tij. Historia e jam e ka kanë histori pak unike, njerëzit gjithmonë mendojnë që një emigrant largohet, kërkon në azil politik, sigurisht fiton statusin, ndërton një jetë normale. Në aspektin profesional, është shumë e vështirë, qëllimi jem ka kanë futbolli, në përmjet futbollit unë më rritë profesionalisht, po sigurisht edhe si njëri. Libri në fjalë është botuar në anglisht, por autorët po mendojnë të shëndrojnë në dokumentar apo në film. Autori i librit është duke punu për me shndru librin në një dokumentar noshta, edhe pse jo noshta në një film. Pasi më herët ka përvuar të drejtoj Vllaznin në kampionatin shqiptar dhe disa skuadra jashtë vendit, aktualisht Rudi Vata administron kompaninë Vata Vision Football Management, ndërkohë që djali i tij, talenti Rocco Vata, luan me sukses në kampionatin anglez. Kryetari i Bashkisë Vlorës Ermal Dredha në shenjë falënderimi dhe mirënjohje ka pritur avokaten Eva Buzo, notaren që ditë më parë theu rekordin, duke notuar nga brigjet italiane drejt atyre shqiptare. Mirënjohje për avokatën Eva Buzo, notaren që kaloi detin për të mbritur në brigjet shqiptare të origjinës së të parëve të saj. Ermal Dredha, kryetari i Bashkisë Vlorës në emër të qytetarëve vlonjat, i ka shprehur asaj mirënjohjen për këtë arritje që i bën krenar shqiptarët. Ai ka propozuar që shkembin e Karaburun, ku Buzo preku tokën shqiptare, të marrë emrin e saj, si një simbolikë merituar për sakrificën e notarës. Jemi shumë krenar që dhe ne kemi qenë pjesë e gjithë këtij rrugëtimi, patjetër me atë asistencën që kemi dhënë dhe suportin që kemi dhënë ne si bashki, por patjetër edhe dashamirës të këtij sporti që janë bashkuar, patjetër edhe për të promovuar në fakt edhe ato vlera në fakt që ka qyteti jonë dhe jo vetëm gjithë shqiptarët. I pranishëm me kupën vlerësuese për Buzon ka qenë edhe presidenti i Federatës së Notit Agim Qiraku. Këmbullja, sakrifica, vetmuimi, ana fizike e saj është një shembull që për të marrë jo vetëm për vlonjat, për shqiptarët, por në veçanti për sportin shqiptar. Eva Buzo përshkoi në 34 orë me not itinerarin San Foca Otranto Karaburun. Ajo u shoqërua në aventurën e saj nga trajner dhe veshgues shqiptar e australian. Është koncerti folk on tour i ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve, ai që kanë ndriçuar Gjirokastrën. Artistë kanë interpretuar me mjeshtri këngë dhe valle tradicionale, duke mbushur sallën me energji dhe emocione. Folk on tour titullohej koncerti që ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve popullore zhvilloi në Gjirokastër, duke ofruar një spektakël të paharrueshëm për publikun. Të veshur me kostume tradicionale dhe të shoqëruar nga tingujt e muzikës folklorike, artistët e ansamblit kanë sjellë në skenë një shfaqje që reflekton thellësisht kulturën dhe traditat shqiptare. Një tur mund të themi për turizmin e Shqipërisë, që vim dhe japim më të mirë në mundshme me gjitha trevat shqiptare. Vim gjithmonë kënaqësi, emocion, sepse vërtet qytetarët këtu janë vërtet artëdashës dhe gjithmonë na kanë pritur dhe mirëpritur shumë mirë. Jam shumë krenare që sot do të këndoj me ansamblin e shtetit dhe do performojmë muzikën tonë më të bukur, muzikën tradicionale. Sokol Marsi, drejtori ansamblit kombëtar, pohon se është kënaqësi e veçantë të performosh në këtë qytet mes pranisë së vizitorëve të shumtë për të përcjellë traditat e vendit tonë, shprehet ai. Është kënaqësi e veçantë pasi përveç publikut që ndodhet në qytet, qytetarëve të Gjirokastrës, shoh edhe shumë turistë të cilët në një farë mënyrë njihen nga afër me folklorin tonë, me traditën tonë, me muzikën e kultivuar, me kostumografinë tonë, të cilat ansambli i shfaq në çdo skenë. Ky spektakël është një testament për përkushtimin e ansamblit të shtetit për të ruajtur dhe promovuar trashëgimin kulturore të Shqipërisë dhe për të ofruar momente të paharrueshme për të gjithë ata që e vlerësojnë artin tradicional.
Pak ditë para fillimit të programit koncertor të Shkodra Jazz Festival, po vijojnë përgatitjet intensive të klasave të muzikës. Drejtori artistik Florian Jakaj vlerëson bashkëpunimin e ngushtë me Radio Televizionin Shqiptar. Muaj i gusht në Shkodër është i lidhur me muzikën jazz, pasi prej vitesh organizohet festivali dedikuar atij. Në qendrën rinore atelje, çdo ambient jehon nga tingujt e instrumenteve të ndryshëm, teksa artistë dhe muzikantë po ushtrohen çdo ditë për të qenë gati për koncertet në mjedis të hapur para publikut. Kjo është java e dytë e aktivitetit dhe u plotësu në statutin të gjithë masterclasset dhe po vinë në nxënësit e fundit nga vendet ndryshme që do marrin pjesë në këtë masterklasë. Shkodër Jazz Festival ka si partner mediatik Radio Televizionin Publik Shqiptar. Ne kene fatin e malë që bashkëpunojmë Televizionin Shqiptar sepse të punosh me profesionista që ka një seriozitet në punë, ka një vizion dhe ka një cilësi në punë, është shumë e rëndësishme. Instrumentistët pjesëmarrës të Shkodra Jazz Festival janë nga Shkodra, por edhe nga qytete e shtete të ndryshme. Është shumë bukur, edhe pëlqen shumë rinë këtu me tanë klasa, edhe me tanë shok. Zi nga Italia vendollën për herë të tretë këtu. Organizimi është i mrekullueshëm dhe unë ndihem si në shtëpi. Shqipëria një vend i bukur. Unë jam rumun, por jetoj në Torino. Ushtroj violinën prej 10 vitesh dhe vi për herë të parë këtu. Shkodra Jazz Festival nisi në vitin 2005 në kujtim të muzikantit të njohur Rock Jakaj, për të mos u ndalur më si një rrugtim ëndrash që zgjohet çdo ditë ndryshe. Dhoksati, një nga 100 fshatrat e përzgjedhur nga qeveria shqiptare si destinacion turistik për dy netë gjumoj nga këngët dhe vallet tradicionale shqiptare. Ju ftoj ta ndiqni materialin special të përgatitur për festivalin Divani Lundhët, direkt pas siglës përmbyllëse. Bashkëndajemi këtu për të ritakuar në edicionin orës 21. Deri atëherë, miru pafshim.